E, naturisht, kur kujtojmë një prillin ditë në gënjeshtrave, ngele si kur një ditë, ne shqiptarët gënjemi gjithë vitin. Por, në fakt, desha të thosha se jemi njerëzit që besojmë më shpejt, jemi më të sinqertë se ç'duhet deri në naivitet. Gjithkohon na kanë gënjur, po gënjeshtrën më të madhe e kemi ngrënë në 96-97 me piramidat. Kur shitëm Katandi e Prokopi çfarë kishin, bëm të pasur ata që po zihen sot me njëri tjetrin, jo isha unë e këti. Kuptohet, kurse ne të tjerët i shikojmë, qeshim duam të qajmë, po s'na vjen, kështu që më mirë qeshim ta shtymë jetën kështu me fjalë. Por në 96-ën ka qenë një lojë e agjencive të huaja, armiqësore ndaj ne shqiptarëve, që po bëheshim kombi më i pasur në botë dhe na bën vaksinat e poliomielitit, kujt i kujtohet? Është zbuluar kjo, është zbulimi i fundit. Vaksina e parë kishte këtë efekt. Sa e bëm ne, na hypti një çmenduri. Shit shtëpi çfarë kishim dhe fut parat në një vend. Po ata nuk e lanë me kaq. Kur e pam ne që i mlodhëm, aty ku do fillon vaksinën e dytë ata nga dhjetori. Fap, ajo kishte një vetëndier të natyrës së tillë. Dhe me vrap të shikoje ku kishe parat, dhe nga që nuk i gjeje, të hypë të tërbimi, rëmbeje harm, bomba, tank, si aeroplan, dhe lëshojshe për luft, po për kë, që atë dilë të jutë i afusje të tëndit, se këshu ishte lufta. Deri këtu ishte mirë, po do t'i që ata do një naqonin deri në fund masakrën e tyre, në majtë 97-ës do një na vëni një vaksin tjetër poliomielitit. Kujtohën e mirë të dashur vëllezër dhe motra, atje jo, e kapi shiku ju në sigurimin shtetit. Jo, po e di pse, sepse ajo kishe një efekt shumë të keq. Në momentin që ne bënim atë gjelpër, na hypte një manit të varri në gurën e qaf, edhe gjithë qeftë iknim det si popull. E kupton apo jo? Po ne hop, e kapëm. Biles një nga shokët e mi që ka shpëtuar nga kjo lloj vale, vesh të tjerave, më tha nuk më vjen keq ora gron, që humba 13 milion lek. E keqja më madhe, më dhëmi më shumë ato 200 mijë lek që pagova për të futur 13 milion lekët. Nuk më dhëmi.